ka përfunduar ndeshja e tretë e serisë së finaleve të Superligës së kampionatit kombëtar të basketbollit mes Tiranës dhe Teutës, ndeshje kjo e fituar nga ekipi kryeqytetas me rezultatin e ngushtë 76-74. Takimi u luajt në Pallatin e Sportit Aslan Rusi në kryeqytet dhe pas kësaj ndeshje, ekipi i Tiranës ka dy fitore ndërsa Teuta e Durrësit ka një. Në këtë mënyrë, përcaktimi i fituesit të titullit kampion është ende larg dhe do duhet të luhen edhe ndeshjet e tjera. Ndeshja e radhës në kryeqytet nisi më mirë për Tiranën, e cila gjatë periudhës së parë ishte më rezultative. Por gjatë periudhës së dytë dhe të tretë ishin ndjemte ekipit dursak ata që treguan nivel më të mirë loje. Teuta u tregua më organizuar, më efektive në sulm dhe në mbrojtje dhe ktheu rezultatin në favor të saj. Gjatë periudhës së fundit Tirana arriti presionin ndërkohë që edhe Teuta bëri disa gabime ndoshta të panevojshme. Rezultati final i fiksuar në tabelë ishte 76-74 për Tiranën dhe sipas mendimit të drejtuesve të Teutës, në këtë rezultat ndikoi ndjeshëm edhe gjykimi, i cili favorizoi Tiranën. We played really good game, not from beginning, but general during the game we E vërteta është se luajë të mirë, bëm një ndeshje të mirë. Ndoshta jo që nga fillimi, por me kalimin e minutave e ngritëm nivelin e lojës sonë. Tirana filloi më mirë ndeshjen, por gjatë periudhës së dytë dhe të tretë ne ishim më të mirët. Megjithatë, kishim disa probleme. Në sulm mund të ishim edhe më mirë, po ashtu edhe në mbrojtje bëm gabime, por në përgjithësi zhvilluam një lojë të mirë dhe mund edhe ta kishim fituar ndeshjen. Gjëja për të cilën më vjen keq më shumë është se ndeshja u vendos nga episode që nuk kanë të bëjnë fare me sportin. Ne jemi të vetëdijshëm. Në sport dikush humbet, dikush fiton. Në sport njëri fiton. Por është e papranueshme që lojtarët e Tiranës të vazhdojnë lojën edhe pasi kanë marrë personalin e 6. Agolli vjoj të luante, edhe pse mori personalin e 6. Nuk jam i sigurt për shimën, për të më duhet që të shikoj më parë statistikat e ndeshjes, por di që Agolli kishte 6 personale. Nuk di ç'të them tjetër, mbetet të bëjmë më të mirën në ndeshjen e ardhshme. Finalja e Superligës së basketbollit zhvillohet me 5 ndeshje ku fitues shpallet ekipi që fiton të paktën 3 prej tyre. Në këtë mënyrë, ndeshja e radhës do të zhvillohet të njëjtën në Pallatin e Sportit Ramazan Jala në Durrës. Mes 2-3 Tiranësve shënon.